Viktima e bllokut punonte si truprojë e Ervis Martinajt. Rigers Gaxha është personi që ka mbetur I vrarë nga atentati I ndodhur mbrëmjen e tentes në zonën e bllokut në Tiranë. Ervis Martinajt, 35 vjeç, person në precedent penal të theksuar, ka mbetur I plagosur me një plumë në qafë, por është jashtë rrezikut për jetën. I plagosuri tjetër mësohet se shtetasi Laert Hasa. Policia bën me dije se shtetasi I vrarë, Rigers Gaxha, punonte si truprojë Ervis Martinajt.